Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ishqiti Getinjo dhe Vivien lënë të kuptoje se janë darë duke fshirë të gjitha fotografite për bashkëta dhe duke u mos të ndjekur në rrjetet sociale. Është okej të shkëputesh për një kohë, është statusi i fundit i postuar nga reperi Getinjo, që mori vëmendje të madhe nga fansat. Ky status u kuptua se mos çifti kanë një mundësi rikthimi nga kuptimi i deklaratës së artistit. Kujtojmë se dysha u njoftuan në spektakle më të famshëm në Kosovë, teksa edhe brenda kishin ulje dhe zbritje në marrëdhënien e tyre, por se si do të rrjedhë raporti mes tyre mbetet e shihet.